Rip chicken. Chicken rip. Era shumë i mirë. Ama të kishim bërë Baby Bert Koç. Po be. I qet vet sot da. Jo Baby Bert Koç, kjo duhet muzin ta. Hey, si bukset diqo. Ali bukset diqo më vjen. Po dhe po së bukset. Ska shaj më fajde, këshu mi shka shaj që të? Qaj orez është, pa vaj. Pa vaj, orez. Ka dal o bot kështu. Po se nëse ka e ka çfarë burgë që vllaçi që bërë kësa boksa ka thon. Ah, dora, dora, dora. Po dhe po po lehet xhip. O dora, shku shumë lart, mos shku pranga shumë. O ku ku. Sa u bëmë ne? Ja, morë. A morë më këto vojmë. Uli, uli dorën të bosh pak. Uli dorën të bosh. Nash, direkt, direkt nash. Dhe uli morë dorën të bosh. Be, a hojnë a bukë në bëtë, e hejkë me gollë lëpë? Jo, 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 se së bukë, ne. Ku ka bukë, bukë? Jo, nuk ka bukë, edhe 5 minuta. Se po thube mos me hunger edhe 5 minuta. Unë me shku të vloj mall me vetë për këtë varë punë, po unë bukë ku du me hunger qëtash. Gane, s'punja me bo vetë bukën. Ta për shetë qëshin. E bojmë. Dhe s'po du salam bre? S'po du salam bre? A ullum? U ullum, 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 se s'kem dhe të rëzidje. A dorëm të anej. A ku si na ullë kërë? Veç të trosha, veç të trosha. Jo mërë që ullum qëtë, ullet e në mes bes. Edhe masë po deka të këshmë na ushqyllet, na ushqen. Ti që i durë në dhe vijgje, pa ose se një omoj që mas poli që ke bëllë. Kiamet, kiamet, kiamet. E i shala e këmë lotë gjinohat me qikaq. E s'kam kësi takseron. Unë e sigur të pa djem. Ah, më i greqi e lasht. Pa e lasht, mërë mas poli e amnin e ko. Greqi e lasht. Gala për mazi e shala. Bëtë si poti latinja. Në to s'mar pjesë, kur? O, shka tje, një shka tapina, zë qire, më nuk marë pjesë. Kur, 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 kur? E dhe qa të zati qa të ditë gjitha me me. Ullëshu klima. A, ullëshu klima. Qas në gjerë jemi në tu, po më dëgët jemi në lukë dhe bukë që të funksionuane. Së mu së më hallë kështë të buka. Me kanë tri që është të bësh. Po dhe, e në lirë. Në onë tre lukë të do të një ushqy. Tre apetita jenë bërë bashkë. Sëd? Nesër. Nesër, sëd kena dhe lujë në bugjetit, ha? Në të kapitinit. Sëd është të kapitinit. Ku jeti ma ja ishe ma i ku jeti. Pa, ujtë më kalu që këtë gjopë. Këtë tjera të më vishin, no. Ishim femi të lindu në stin, shëtarja ime mi kërini. Qishë një kongë lakmitare dhe shka? Tri, të psi e gjitha. Lakmitare, keme nuk që dash një jakë bërë. Lakmitare, keme nuk që dash një jakë qa është? Pore. Pore. Zamran vera që do t'vine, do t'kalloj. Zamran ti me badi dhe mune me kërë. Unaz, moju naze ard. Vetem ti me mbete një kujtim i zjard. O, buk. O, qëk. O, anë zehet bukë nga shpisa rizë dhe thotë s'hahet. Ketë ma halë më përpër për një një dhe djema, përpër një me. Ishalla shërbejnë edhe jogurt kjo. Kuzhina e burgën. Dhe zotë që jesin jogurt në shumë. Isha Allah s'ma qëtë në sesarë në shqepë. A tu e dojnë jogurt si për rizit? Apo njën e non? O, unë e kur njët jogurtin jashtë agote se kumpi. Për në bitu, bes? Ty jo bëtë shkujna. Po, dhe thash. Po, këtu në kitë shpi, po mjaftë e kemi shprej dëshira, të e shpia, po t'i majke.
jos. Rajos, ja shumë. Po që t'jo? Pila kuk. Am shumë pila kuk. Qish? Pila kuk. Tur, a njës. Zbuk edhe ma shumë kam në marrë dhe një. Ske në shumë pohëtëre. Dhe ja, Benina, që mujnë atë një kërë të shkërë buci, dhe atje të dhe marrë thime. Me dorë në gjakozja, mu marrë dhe ja, dishka se së... Së të ja ofta. Oh, a më gjerit kopë së zëllë gjë. Mita me. A, më bëci. Mas luftës i moj men, kush ka buzullëm, kush mirë, kush mu ka gjimët, kush jo. Ja nuk i arruj. Ah, hajte se. Mas gjithë shiju bjen djenë dili. Bjen dili. Bjen dili në tëho, këlloj, për më duke që kam e rëmë tëho krejt. Kam i përgjit, bashara, kam i përgjit. Kam i përgjit dili fort. Kam i nëzon pali. Ah, maj, maj, maj. Kam i nëzon pali. Repet! E, që kjo gërë që përna pesat këtë në për trup të halë, këtë ka më kombi të honë, se kam i parë dhe dhe. Dhe tunde. Më gëndërë se pavi e unë i me me të natë mira të shumë bëkër. A janë qëto, të në të vërë? Në vërë të vërë. Shëllumve që dhe dy rrath ma t'gata këto vjerë. A së të një zgatë, ma? Jo, nësë. Të një zgatë jetë, se. Nështë atë nërë muzgjë dhe kejti, më zgjë. Love, love, buka më së mungujnë. Qaj e gullë? Oj, mirë, që kjo e gullë shumë. Edhe? Edhe, s'ki qam. Sa të mirë në kërë në të mërë. I love it. Besë në që. Mas shumë të bredi qysh. Kom besu në ty shumë. Shumë kom besu në ty. Gratuaj me dashuri. Finesa. Hëps. Në ty bre besë, hajde me gondë. O, mashallah. O, da sa në mas luftës në harro. Subhanallah. Qa ka fol të re një. E me plet. Ju bof mirë. O, i ka dzu gardionit do bëg brem postë rahmet. O, Allah. Persona këmë ushë. A ta adonë me këta? Hajt, masit që tu të kjevë. Shumë kësha hongër me këta. Se i kam shokë të mirë. Djemë hani mirë se në avyjnë për shrasë zote. Ku me gjithë? Një bëf mirë, apë. Sa të të fjellë shumë, vlaj ma. Asë nuk tonë e mirën. Kusë vlaj ma? E shishë ma? Oh, no,
Për më një më ungë? Një, ma e bërë, si që zë hapë, kam i pagu, dikë në dikë në mas të përës. Po, dhe për një tre të dira, kam ja jemë, ve. Zërë, ma, o, Allah, të që pagu, o, bërës këtë më një. U të sa më buka. Ma, bërës mirë. Lekë, bërës mirë. Dhe ju. Dhe në mi ushqy, se spritaj.